Në Shqipëri protestohet për rritjen e çmimeve me frazën qesharake të Trixës që përdori në Big Brother VIP Albania. Sot në Shqipëri është protestuar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Qytetarët kanë mbushur sheshet me banderola duke kërkuar zbritjen e çmimeve të naftës dhe produkteve ushqimore. Por njëri nga protestuesit ka zgjedhur që në banderolën e tij të shkruajë një frazë qesharake, të marrë nga Trixa në Big Brother VIP Albania. Protestuesi që mori vëmendje mbante në duar një letër ku shkruhej: "Si thuhet në shqip, ul taksat." Theksojmë se ky shkrim na kujton njërën nga frazat qesharake që kishte thënë këngëtarja Beatrix Ramosaj gjatë qëndrimit të saj në shtëpinë Big Brother VIP Albania, ku në një moment kishte thënë: "Si thon e bukur shqip." Ishte vetë këngëtarja ajo që shpërnda në Instagram postimin nga një faqe e fansave, e cila kishte publikuar fotografi me mbi shkrimin: "Më tregoj që fraza jote u bë virale," pa më treguar që fraza jote u bë virale.